Paraditën e kësaj të premte, shtëpia Skënder Likës në Sanxhak të Kurbinit u zhvillua me breshëri plumbash. Nga të shtënat nuk asnjë të lënduar, ndërsa ngjarja shënon një tjetër atentat të mbetur në tentativë ndaj Skënder Likës, emër i njohur për policinë në një zinxhir ngjarjesh kriminale. Ngjarja dyshohet të jetë lidhur me vrasjen e pilot Rolit, të ndodhur në dhjetor të vitit 2021, ku si autori dyshuar është dhe Ilika, djali Skënderit. Ai u arrestua pak ditë pas krimit së bashku me babain e tij dhe një mik të familjes. Por Skënder Lika u lirua disa muaj më vonë, pasi i biri pranoi fajin dhe nuk kishte prova të mjaftueshme për implikimin e tij në ngjarje. Ndërkohë që edhe disa muaj më parë, Skënder Likës ju vendos të rritol në banesë që la pas dëmë të shumta dhe në shtëpitë tjera për rreth. Ndërsa me datën 20 shkurt të vitit 2021, disa persona ende të pa identifikuar i vendosen në derën e banesës 8 plumba, ndërkohë që vëllai të Skënderit, Muslim Likës, ju bë atentat pak ditë pas kësaj ngjarje. Po kështu Skënder Lika, është gjagjaj Ilir Lika i t'i njohur ndryshe me mjeemrin Xhepaj, i arrestuar për vrasjen e dy biznesmenëve në një hotel në Mamuras, konkretisht Paulin Gjergji dhe Bujar Lika. Për ngjarjen e kësaj të premteje, policia ka ngritur disa pika kontrolli në akset rrugore për bllokimin e automjetit nga i cili qëlluan autorët.